Jemi rikthyer duke falenderuar nga zemra Gjeneral Rexhep Selimin e ne ecim tutje me spektaklin tonë. Zonja e zotri, do të vinë për ju, për ne, për të gjithë, Tukulukat! Telespektatorë të nderuar, mirëmbrëma, falni për pengesën, por ja që shkallët. Në këtë spektakël, më falni se gabova. Shikues të nderuar, mirëmbrëma, pra jeni këtu me mua, në këtë televizion do të ketë një debat të nxehtë, shumë të nxehtë, qaq nxehtë sa që duhet m'i fry pak me ftof. Për të nxjerrë këtë debat, Do të debatojmë për një çështje që a po del, a s'po del, a po hin, a s'po hin, po flitet që a shku, po kthehet, jo s'po kthehet, jo eci, jo s'eci, jo u nis, jo s'u nis, dhe për këtë çështje do të ftojmë një njeri të madh, të moçëm që në politikë e thrasin Jakupovski. Kurse te dajt e thrasin ku je nipash. Në shesh nuk e thirrën hiç, i thonë si je. Kur shkon me naj kafe i thonë urdhno ça po pin, e kështu me radhë, pra ftojmë Jakup Krasniqin, Kupa Kosovës 2010. Përshëndetje, Bac Jakup, si jeni? Mirë jeni? Mirë, faleminderit. A po luani? Karrika për juve. Nuk ka karrikë, fotele. Faleminderit shumë. Si jeni me shëndet? Mirë, faleminderit. U nisët më në fund, a? Nuk jena nisë edhe shumë mirë se za nafta e keqe. E përzime me uja nuk e dive si me turra, po me rëndësi jena nisë, ajo është shumë me rëndësi, po shpërthen dikush që atje. Mirë, Bac Jakup, qysh në fillim, qysh po hec? Po, realisht, puni i funit qashtu është e vërtet nisma, nuk është tu ecë hala, se një herë do të me najt dub, me ecë zhagas mas njenaj, me ecë, a po din. E mirë, faleminderit shumë që për për që ju keni lë A po unë përgjigjur është se ftesën, jo, s'ka rëndësi. Ah, okay. Tash të nderuar spektator do të ftojmë për ta nxjerrë debatin dhe më shumë do të ftojmë një njeri shumë të madh i cili e ka frizurën shumë përpjetë. A për Muçiqin? Jo, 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 jo më të. I cili e ka gishtin na kështu të çum. Edhe Fal. Po e shpa? Po, po. Po, zoti Hashim Thaçi po do me thonë. Bash Hashim Thaçi. Po, zoti mos e thirr. Jo, po ja nuk ka. Gëm. Po, qedi zot, po e kesh përgjigj, po mos e thirr bre. Jo, jo, mirë, unë patjetër duhet me thirr se debati duhet mu bë ashtu i nxehtë dhe Ngëm ish pak, i nxehtë ka kam boll që son drita, edhe ta nxej unë debatin, ngëm ti mue. Amo jo, jo, po në rregull, ani nxehtë, po duhet me bë më interesant debatin. Po, ngëm, po, zoti mos e thirr ta bëj më interesant se filmi Van Damme-it. Lem veç mua vëlla. Që vetë bëna? Po, për shkak zotit. Po, pas Jakup, nuk u çështje jeme, kjo është çështje e regjisë, nuk kam. Po, kush është, kush është regjia? Blerdi Malushi. Blerd Malushi? Mm. A ke numrin e Blerdit? Po, po, në. Ama veç pak çka? Shkruaj veç pak këtë. A okay? Alo? Blerd. A nuk bën, a bën mos me thirr këtë Hashim Thaçin besoj edhe se më kam i me bojt me sy dhe s'ko marr pikat e syve. A s'bën, a? Hajt, faleminderit, më pësh. Nuk ban, bac Jakup të thash, është çështje e regjisë. Pra të nderuar. Po, shin, zërlim bre vëlla mos e thirr. Bac Jakup po të lutna. Please, bac Jakup, s'kam çare pa e thirr. Welcome, welcome. Okay. Welcome pra. Spektator të nderuar, po, që të zët, ngëm. Që është mundësia mos me thirr, mos e thirr bre. E ku na jeti? Atë, okay. Ftojmë Kryeministrin e Kosovës, zotin Hashim Thaçi! Kryeministër, a mujtë si jeni? A, këtu ko ka e? Po këtu është. Vallaj nuk erdha. O! Kryeministër, shiqo... Nuk vi, po rri vetë qëtu. Ku je more? Je mirë. Kryeministër, duhet bërë se debati është... Nuk vi edhe pik! Po, shiqo... Që të rri para ekranit e nuk po, vi. Mirë bre mirë, ngëm, bas, ti... Pung. Kryeministër, lutna, please. Nuk vi. Kryeministër, është çështje debati që po? duhet patjetër, është çështje regjie kjo punë. Kush a regjisor? Blerdi! Blerdi, okej, unë e thirri Blerdin edhe këqyri. Haj, kukë për më. Ku je? Malosh! Gjithë qysh po dufka me konë debat me Po, Jakupovskin, a? Okej, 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 u kry, hajde se tonë në buq. Mirë, A, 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 u nisa, mos u nisni shpe, shpejt se ishin të nalë në Komoran. E mos pe hani naj. Denim. Unë unë kameran munen me nalë, Fatmiri ka krejt njofshëm, kështu që s'ka problem hiq. Okej, veç mos më lutën që ja hek ma, heq ma. Nuk kam nevojë as me të lut hiq ma, as hiq ma se kush ma ka shkep mëre këtë? Mirë, mirë, vazhdojmë me debatin, atëherë, shiqo, kështu, kohëve të fundit, po du më thonë, ju u ndajt, ma në fund, a, çka pretenduat, çka, çka doni me marrë me veti, çka s'doni me marrë, qysh është çështja ndamjes, pse s'po rrini bashkë, u bak interesant ma herët atëherë. Bac Jakup. A po, a, më fal. Më fal. Po, që na ke pyetje? Bash me qeshësh. Thash pse u ndajt? A, pse u ndajt, mos e u kry, mos e vazhdo ma një, si ju modera, keni qenë moderator me veç bërdhuaj, me një, një thuj pse u ndajt, atëherë unë e di. Zakonisht u bom shtëpi e madhe, rob shumë, kallabllak. E di fort mirë që një vaj nuk na del këtove. Bile një ditë, amo natën jem shku te vajlesi, ju kishin fry syta. Ish bo vajlesi mi dol syt, bo ky i kish fryja. Shpia jonë po dëkoja mo bo, që thujnë, kush don me hi, kush don me dal, u bo, u bo, që thujnë, ministri me dy kartela kësi e Kinës. Kështu që vendosëm me dal edhe na bo, mas mirë të mi do 10 edhe 10, që thujnë. Bac Jakup, jemi të 10 e 10, mas mirë t'jashtë mi ndo Blerand Stavileci, sepse une nuk kam dhen, as nuk kom dhi, por dhe! Kush? Zahir Naimi, po jo, s'ka ka këto veç. Nese, hajtë, vazhdo. Andaj, hajrje boft, hajrje qoft, hajre dini e doft, klap! Sepse de që tu e pas ka pas. Por, shka vjetë prej zotit, welcome! Ku ta këshyrsh edhe LDK-ja e ndo, por nuk u bo nomi. Mirë, kryeministër, tek LDK-ja kem një çështje më ndryshe, sepse Urdhno. LDK-ja janë do me karriga, kurse ju po doheni për karriga. Qysh kë, ti po dhe mundo si LDK-ja me karrika? Ja, Jo, jo, jo. Bac Jakup, Bac Jakup, mo, mo të luta, të luta, të luta, mos e merr karrigën, mos e ço karrigën. jo e mos tani se qysh ka ka eron me lkun s'mëj. Apo Se a din tu ta thash mos pim shek në gisht e ja the gishtin mos ka tjetër. Bac Jakup, këtu duhet potencoj qartë se edhe raja është pjesë e demokracisë, sepse edhe tuna ka rre zogun e ka bon shpend! Edhe pasi e ka rre shpendin, që shpendi u bo kryetari i Prishtinës me atë rrehemje. Realisht, realisht unë do është më thirrën polici se u kanë dhune familjare, se nuk rrehet zogi. I kemi organet kompetente që marrën me po, po, tunën e a me kemi rajnë, me urno, nga del... çështje? Është shumë e vërtet. Bac Jakup, a bën rekomën se pak mas po të pinë. Prima, faleminderit shumë edhe po mikun të pijame që ty. Thirri policin ti nxojnë. Po në? Bac Jakup qa t'ishte me do urdhno para elektoratit, Po, para qytetarëve të Republikës une- së Kosovës, para mediave Është këtu. shumë e vërtet, një letër është që ma pas kanë marrë fëmija, nuk e paskum, po në konder ti di përmesh. E çka ke pas në tjetër? Qa ke pas në letër? Hashin e shtëpisë, qa kom pas. Në atë letër kom pas, na këna fol edhe me Nismën, me partinë e re, me Fatmirin, mm dhe më thonë shka duhet neve, shka na bjen edhe shka ju bjen juve. Si pas Po, okej. te, shka takon ty? Mu më takon parlamenti, edhe më takon disa deputet me musteqe, du me mi dhonë dhe të vjetër kësi me musteqe. Deputet Për, me musteqe. për deputet me musteqe, ma mirë shkon serialin Karadaj! Edhe e zgjedhë Mahirin apo dikun tjetër, ta mani ko Jo, për musteqe. marrë tonë që kamin ke gruja që lunë. Po, gruja Mahirit. Mahirit, po. Ose për nisë, nëse të vynë ai deputet me musteqe, muj më ta dhonë Sabri Hamitin, sepse i ka musteqet Samsung. Ai ka, ai ka, ka të res, musteqe. Ka të res, i ka, Mirë, ti plotëson të Veç gjitha pak, Sabri- kriteret. Sabri Hamiti është i LDK-s, a di qysh? A me ti mu pa musteqe, musteqet janë lëshin vetë. Vet janë gjëra mirë shumë. E, Zoti kryeministër, çka dën ti me marr nga Po më çka të takon ty si sipas teje? Po, po, kur jemi të ndarja, unë i kisha marrë 50 kila mill, tipit 500! Aha. Pse Si si- për kërlon që del kërlon Për e mirë. kërlon. Pse s'pi merr 400 janë të mira për Gurambia. Une, bacit Jakup ja kisha preferu një tip 850, sepse është ma i ngryt, edhe është, edhe të shërben për lukë, Po, për sepse i lukë po ma i je ma i mirë. vjetër, i ke bo do vjetë. Sa për lukt, kur s'm ka plas për juve, s'po tutna mo. O, dhe plash. Por, me gjithë mill ka me marrë shporetin e zi me dy qynga edhe një shkrebz. A shpreh në si? A, po. Nëjse hajgare pak bona këtu se ka me marrë të cilin e ku marrë gjdo herë. Pra, e ai është pushtetin, ka me marrë edhe byfenë e qeverisë së Republikës së Kosovës, duke mos e lënë anash në asnjë mënyrë as Zajmina Vasjarin. Mirë kryeministër Zajmina çka po duhet? Na shërben më na qit naj kafe. Veç pak, Zajminën mos e ngëc. A mune vesh, edhe në pushtet mos e ngëc se marr pushtetin, se qështu e keni Jo, bërë ti me marr pushtetin sa tash baba, kurrë. Edhe ma herët thash, që keni bo ministrinë qështu me dy kartela kësi t'Kinës. Ani, qaja po të kryin punë, bac Jakup, bac Jakup. Nuk është e vërtetë edhe hera e parë edhe puni, se unë më fort mirë e di, që nuk ka shansa teorike dhe unë vetë, apo din tash, apo shka me këmbë jam autobus, nuk e di. Po, me rëndësi është që viti 1944 dhe deri më tani kemi pas raste të rona, si në njerëz pas edhe në shtat. P. Bac Jakup. Bac Jakup, a, ku ki me zbrit? A, po, falni, falni se ka njerë. Se mos po të përzihet. Ja, kum po, po më ngrihet sheqeri, taj s'po di çka po flas. Po, edhe po nxehi pak në debat, nuk ka nevojë mu nxeh pak. Po. Ë, Krejt krejt pin pin anash këtë çështje. Autostrada. Çështje ndërlikume. Çka ja merr menja? Jo, ju. Ku je? Çka ja merr menja kryeministër autostrada ku na i takon? Kur jemi te kur jemi te autostrada. Më fal, kryeministër. Kur jemi te autostrada Morinë Merdar Pasha familjen kurrë nuk ta jap, sepse e imja është, mos gabo bac Jakup me dal në autostradë se po të shkel naj kush. Veç një minut, në autostradë nuk ka nevojë që atje në Kastravec. Jo, jo, urdhno, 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 more, urdhno. Ja, kryeministër se... Hajde hypëm gisht. Unë ditën e Falni, publik po i nderume, bac Jakup më falni. Veç thash ta kërkoj bre qit karrikë. Po, po, hajde kërko, hajde, urdhno. Veç, o kanë mirë me kërku para se më ulë kjo, se kur ulë mos ta kalon pak gjithë. Unë thash mos i tulit. Për auto, që gojën, për autostradë që tha. Po. Autostrada duhet mu nda tre vllazën, duhet mu ngjit gur 3 metra larg autostradës. Gur në autostradë. Një fjalë e urtë thot gur, gur, bëhet. Më fal Bac Jakup. Bëhet kalonja. Autostrada. Edhe bëhet shtëpia. Më fal Bac Jakup qysh gurt midis autostradës me ngjita? Po çka merr vesh ti? Kena hek ne kena bë autostradën tash gurt midis. Ti nuk merr vesh në politikë mësa pula na i fën es. A se ti ti e kalle ti po merr vesh. Unë e kum kall, do ta kalli dhe do t'i kalli fitilat e llambës së bashku me Afrim Muçiqin. Unë e kam një sugjerim, propozim për Nismën. Ju Nisma, veç jeni nis. Shkoni bani një kontroll, A p'ju ec mirë, apo keni ule, qitni ujë se mos p'ju kërset auto. Na Hashim, unë nis Edhe mos dilni qysh, mos dilni qysh në autostradë, mos dilni qysh në autostradë se qysh jeni nis menjëherë muni me mu bitis. Unë nis mos më prek, kena bo kontroll teknik, a muni vesh? Kush a? Edhe hena. Tash. Unë? Unë, unë nuk luj me dorë sepse të gjitha problemet i zgjedhim në mënyrë demokratike, në mënyrë paqësore. Unë, unë si qeveri e Republikës së Kosovës, si institucion të njohur ndërkombëtarisht në Shtetet e Bashkuara. Shikues të nderuar, në një debat të tillë nuk është e thënë për të thënë dhe për të dhënë të tërën. Pra, fleni mirë, mirupafshim. Edhe nuk është e vërtetë. Kosovën, Ai ti shtet Kosova pavarur, nuk Jakup. do.